Le të kalojmë pikërisht tek dega e parë e krishterimit, që janë pikërisht Kisha Katolike Romake. Kisha Katolike Romake ose Romës është në fakt denominacioni me më shumë besimtarë sot në botë, dhe njihen rreth 1.4 miliard besimtarë katolik sot në botë, pra besimtarë të veçpallur katolik. Për sa i përket doktrinës, ose të ndryshe mësimeve dhe besimet themelore pra kryesore, çfarë theksojnë ata më së tepërmi në Kishë, mund të përmendim pikë së pari autoritetin, pra si formohet dhe si vepron autoriteti i kësaj kishe. Ata besojnë që Bibla, pra shkrimi i shenjtë, ka të njëjtën peshë me traditën e kishës dhe me magisteriumin. Magisteriumi është autoriteti mësimor i kishës. Pra është një bashkësi njerëzish të zgjedhur si autoritet shpirtëror dhe mësimdhënës, të cilët, si të thuash, janë përgjegjës për interpretimin e saktë sipas tyre të shkrimeve të Biblës dhe për ruajtjen e traditave të kishës. Pra, autoriteti katolik do të thotë që shkrimi i shenjtë, pra Bibla, kanoni i formuar gjatë viteve 400 që kanë lidhje me shkrimet e shenjta, mësimet e dhjetës së vjetë hebraike që Perëndia ka dhënë përmes profetëve, dhe mësimet të Jezu Krishtit dhe apostujve, janë në të njëjtin nivel me traditën që Kisha Katolike mëson dhe autoriteti mësimor të Kishës Katolike, katekizmi katolik ndryshe. Kisha Katolike ka një, le të themi, një kryetar ose një krej qendror, i cili njihet si Papa, Papa i Romës. Papa nga forma latine do të thotë ati shpirtëror i kishës. Dhe katolikët besojnë në traditën e tyre që ai është, le të themi, suksesor ose pasardhës i Shën Pjetrit, pra i apostullit Pjetër, i cili sipas katolikëve besohet që të jetë dhe Papa i parë i Romës, madje pretendojnë që në Romë gjendet dhe varri i Pjetrit. Ka spekulime për të pjesë, por katolikët janë të bindur te ky besim i traditës së tyre që Papa i parë është Pjetri dhe vazhdojnë papati i Romës për gjatë rrafshit historik deri tek Papa i sotëm i Romës. Sakramentet në Kishë njihen si, mund të themi, hapat e shenjtërimit ose shtyllat e shenjtërimit, le t'i quajmë hapat e shenjtërimit ose të konfirmimit. Do thotë që nëse një individ ka vendosur që të jetë besimtar i krishterë katolik, ai inkurajohet që të ndjeki, përveç katekizmit që është mësimi i shkrimeve dhe i traditës katolike, të ndjeki edhe 7 sakramentet, hapat e shenjtërimit në këtë bashkësi fetare. Dhe sakramenti i parë është pakëzimi, pra besimtari i krishterë katolik duhet patjetër të jetë pakëzuar me ujë. Ata praktikojnë si zhytjen në ujë, si dhe spërkatjen në ujë. Konfirmimi i kishës që i bëhet besimtarit, eukaristia, pra të marrë pjesë në marrjen e darkës së Zotit, ose fungimit, ose fungatës, ose bukës së verës, pendimi nga mëkatet dhe zgjidhja për të jetuar në shenjtëri, vajosja që bëhet me vaj, një ritual tjetër që përbën një prej sakramenteve, urimi që jepet pikërisht besimtarit dhe martesa, përbën gjithashtu një sakrament. Dhe të 7 këto sakramente, nga vetë fjala sakrament, që do të thotë sakra nga latinisht e shenjtë, shihen si ritualet të shenjtërimit, pra janë të shenjta. Për sa u përket njërit prej sakramenteve, eukaristia, ose të ndryshe fungimi ose buka dhe vera, katolikët besojnë që gjatë eukaristisë, e cila është në fakt dhe pjesa ceremoniale kryesore e shërbesës së Kishës Katolike, njohur si liturgjia, dhe ka emrin pikërisht mesha, ata besojnë që aty ndodh transsubstancimi, nga fjala transsubstancë, pra ndryshimi i substancës. Dhe sipas tyre buka dhe vera, sipas mësimit të traditës katolike, bëhen realisht trupi dhe gjaku i vërtetë i Jezu Krishtit. Ndaj dhe çdo besimtar është inkurajuar që të marrë pjesë në mesh sa më shpesh që mundet, mundësisht mos të humbasë asnjë mesh, sepse për ta është shumë e rëndësishme, do të themi, kjo pjesë e liturgjisë. Për sa i përket shenjtorëve dhe Marias,
Katolikët japin një fokus shumë të lartë figurës së Marias, jo vetëm si virgjëresh e përhershme, por madje në Vrazhën në Digjera ka mësojnë që Maria është pa mëkatin origjinal që kanë trashëguar të gjithë njerëzit prej Adamit dhe Evës. Dhe kjo njihet si dogma e papërblyerjes sipas tyre. Për sa i përket strukturës së organizimit të kishës, katolikët kanë një hierarki të qartë, kreu thamë është papa, pra papa i Romës, Selia është në Romë, pas papës vijnë kardinalët, pra kryesorët, në fjala kardinal, domethënë pritëria kryesore, ose elita le ta quajmë ose paria. Pas kardinalëve vijnë kryepreshkopët, kryebarinjt le të themi, pastaj vijnë peshkopët ose barinjt. Pas peshkopëve vijnë priftërinjt, të cilët nuk martohen, pra më saktë gjithë priftëria në Kishën Katolike nuk martohet, pra është një tjetër traditë e Kishës Katolike. Dhe pastaj janë dhjakët, ose më saktë shërbyesit e kishës, dhe pastaj gjithë bashkësia. Qendra tham është Selia e Shenjtë sipas tyre në Vatikan, që është një qytet që gëzon statusin si shtet brenda qytetit të Romës, pra kryeqytetit të Italisë. Por tham, kjo është njëna degët, por brenda çdo degë ka dhe degëza, të cilat ne nuk do shojmë në detaje sepse është si të shohësh qindra vite histori pasaj në zhvillimet e besimeve e traditave brenda besimit krishter. Por ama mund të shohim dy degëzat kryesore. Është kisha latine, njohur si riti latin, ose kisha katolike latine ose romake, e cila është dega më e madhe dhe më e njohur e katolicizmit. Dhe pasojë më pas nga kishat katolike lindore, të cilat janë të organizuara sipas traditës së tyre liturgjike, ose të ndryshe riteve të tyre. Kemi ritin Aleksandrian për shembull, ku njihet kisha katolike kopte, pra e Egjiptit, e Eritres, e Etiopisë, që është kisha më të lashta, riti armen, gjithashtu kisha katolike armene është gjithashtu në më të lashtat në botë, riti bizantin ose i Konstantinopolis, ku bëhen pjesë dhe kisha katolike shqiptare, Bielorusisë, Bullgarisë, greke, hungareze, italo-shqiptare, që është në fakt arbëreshja, kisha arbëreshja, gjithashtu ritit bizantin, maqedonase, rumune, ruse e me radhë. Kemi ritin Kaldeas, ritin Siro-perëndimor e kështu me radhë. Dallimet kryesore, së pari ato janë një bashkësi të plotë me papatin e Romës, pavarësisht se kanë polarmi, janë në bashkësi për sa i përket organizimit dhe mbajnë të njëjtat doktrina dhe besimet themelore. Tani kuptohet ka debate, ka pjesë ku diskutohen çështje të ndryshme, të një nënësie të veçantë, por në përgjithësi në thelb janë të njëjtat doktrina dhe besimet. Për sa i përket liturgjisë dhe traditave, dallimet kryesore qëndrojnë pikërisht në praktikat e tyre specifike liturgjike, që ka çdo shtet, në mënyrën se si ata jetojnë besimin, traditat historike, por jo në besimet themelore. Dhe tham, do përmendim shkurtimisht, por edhe brenda këtyre kemi le të themi ato që janë si urdhra, kemi urdhrin Agustinian, urdhrin Franceskan, jezuit, pra e të tjera, që janë dhe degëza të tjera, por në thelb janë që të gjitha të krishterët të besimit katolik.